Ka filluar edicioni 69 i Festivalit të Filmit në Cannes. Edhe në këtë edicion, sikurse në edicionet e viteve të fundit, do të prezentohet qendra kinematografike e Kosovës me stend të veçantë, ku edhe do të prezentohen projektet filminke të këtij institucioni, siç është filmi nominuar për Oscar Shok, filmi Babai e të tjerë. Festivali filmit në Cannes të Francës vlerësohet të jetë një ndër festivalet më prestigjioze dhe në këtë festival marrin pjesë artistë shumë me famë botërore. Edicioni si vjen vlerësohet të jetë një ndër edicionet më të fuqishme të premierave të filmave amerikan, duke i përfshirë edhe ata si The Last Face, Cafe Society, Loving e të tjerë, ku pritet të marrin pjesë edhe aktorët e famshëm si Sean Penn, Woody Allen, Jeff Nichols e shumë e shumë të tjerë. Edicioni 69 i Festivalit të Filmit në Cannes do të zgjas deri me datën 22 maj.